Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Falendrojmë Allahun dhe lëshamin, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me profetin tonë dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të ditës së gjykimit. Elus Allahun dhe lëshamin të falet dhe të mëshiroj. Amin. Vazhdojmë edhe sot me lejnë Allahun dhe lëshamin me formën e namazit profetit sallallahu alaihi wasallam. Përmendëm diçka herën tjetër për para përgatitjes në namaz dhe diçka për çështjen se si duhet përgatisim njeriu vendin kur falet, domethënë edhe të ketë sutrën përpara, që të falet me një pengesë përpara, mos falet pa pengesë. Dhe sa është largësia që duhet të ketë nga pengesa, domethënë në mënyrë që mos lejë që edhe njerëzit i kalojnë përpara, sepse thamë që ai i cili i kalon përpara namaz falësit kur fal namazin, gjysmën e shpërbimit namazit pranë ja heq, gjysmën e vlerës namazit ja heq, siç transmetohet në hadithën e vërtetë. Dhe thamë që ai i cili kalon përpara atij që falet, sikur ta dinte se sa e rëndë është edhe se çfarë rreziku ka për të, do ishte më mirë për të të priste qoftë edhe 40 ditë, 40 vjet, 40 muaj, 40 shekuj apo 40 minuta, sikur edhe 40 minuta me qenë, domethënë se profeti sallallahu alajhi wasallam kalon të hapur, nuk e ka përmendur se çfarë 40. Sikur edhe 40 minuta me qenë, ajo me të vërtetë do ishte shumë pra dhe ishte më mirë për të priste se sa të kalonte përpara atij që falet. Sepse për personin që kalon është shumë e rëndë, domethënë edhe ka përgjegjësi të madhe për Allahun xhaleshan me i prej namazit tjetrit ose me i kalu tjetrit kur është duke u falë. Përveç rasteve që njeriu e bën pa vetdije ose pa dashje, domethënë se të gjithë njerëz jemi edhe gabojmë. Sot me lejen e Allahut xhaleshan ne fillojmë me tekbirin fillestar. Tekbiri fillestar është shtylla e parë e namazit. Pra ka kushte përpara namazit, kushtet që janë përpara namazit, pra kushti diçka është që ti duhet i bësh këto kushte derisa të vish që të hysh tek ajo gjë që ti do bësh pra. Dhe kushtet e namazit, pa bë kushtet nuk mund të hysh namaz. Dhe neve i kemi përmend pothuajse të gjithë kushtet me radhë pra në mësimet e kaluara derisa kemi ardhur tek namazi. Ndërsa shtyllat janë ato të cilat ato mbi të cilat ngrihet namazi dhe shtylla e parë e namazit është tekbiri fillestar. Tashi kur dalim tek tekbiri fillestar, domethënë unë desha që të qëndrojmë pak edhe tek ana, tek kuptimi shpirtëror edhe tek kuptimi i brendshëm i tekbirit, jo vetëm thjesht si veprim që ngritet durët edhe bën e tekbirin. Profeti sallallahu alaihi wasallam e ka pashap namazin me tekbir Allahu Akbar. Dhe asnjëherë nuk transmetohet as nga ai dhe as nga sahabët që ta hapin namazin me diçka tjetër përveç se me këtë thënie, me thënien Allahu Akbar, tekbiri fillestar. Dhe në momentin që profeti sallallahu alaihi wasallam e ka vepruar vet, ka urdhëruar edhe të tjerët që në momentin që e falin namazin, pika fillestare e namazit të jetë Allahu Akbar, që do të thotë Allahu është më i madh se gjithçka tjetër. Allahu është më i madh, pra pa e krahasu fare me asnjë gjë tjetër, sepse nuk ka të krahasu me Allahu xhaleshanu me asnjë gjë tjetër. E profeti alayhi salatu wasalam thot në hadith, thot: "Çelësi i namazit është pastrimi, pra është avdesi ose gusli, nëse nuk ke gusël. Është pastrimi. Ndërsa hyrja në namaz është tekbiri dhe dalja nga namazi është selami." Pra hyrja në namaz është tekbiri dhe dalja nga namazi është selami. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, që janë veprimet e dikujt që fal namaz, dhe më thonë, kur mbyll namazin. Dhe i dërguari Allahut, paqja e Zotit qof me te, e ngrin të zërin me tekbir kur fillon të namazin. Allahu Akbar, deri sa të digjonin edhe njerëzit që ishin pas ti. Ndërsa në rastet kur ishte smur dhe nuk ishte zë, cakton të Ebu Bekrin radiallahu anhu, i cili bënd të tekbir pas profetit sallallahu alaihi wasallam. Keni pa juve në përxhamite mëdhaja për shembull, edhe sot e kësaj dite, kur nuk digjohet imami,
caktohet një muezin I cili përsërit zërin e imamit në tekbire, dhe më thonë, ose në lëvizjet e namazit. Në lëvizjet e namazit, që të dygjojnë të gjithë njerëzit, dhe kjo është marë pikrish nga ky hadith, cakton të Ebu Bekrin radiallahu anhu që të bënd të tekbir dhe ngrin të zërin për sëris të profetin sallallahu alaihi wasallam që të dygjojnë gjithë njerëzit pra kur është e nevojshme. Dhe gjithashtu thonë të profeti alaihi salatu sallam kur imami thot Allahu Ekber dhe gjemati duhet thot Allahu Ekber pra të ndjeki dhe të paso imamin. Hyn imamin namaz edhe gjemati me njëherë pas imamit hyn dë gjithë në namaz. Tashi dikush mund pysi edhe mund thot qa kuptimi ka dhe më thonë që Allahu Gjeleshanu e ka hap namazin, e ka qel namazin me tekbir. Djetarët e islamit, prej tyre është edhe imam ibnul Qajim el Gjauzije I cili e sjaron edhe thotë, thotë Allahu Gjeleshanu asiher nuk ka caktu gjo pa qëllim edhe pa kuptim. Edhe pa një urtësit madhe, edhe pa një domethënje qoftë shpirtrore, qoftë zemrës, qoftë prang me dobit mëdhaja nga çdo anë. Në momentin thot që neve shofim në islam se nuk ka as një hyrje tjetër në namaz vetëm se me tekbir atëhere duhet kuptojmë se kjo ka një funksion edhe ka një vlerë shumë shumë të madhe kur njeri u thot Allahu Gjeleshanu u thot kur ja boni marë si e përmenëm në verën e kalume pra duhet kuptosh që në momentin që ti fale namazin të ka zjedh Allahu Gjeleshanu ty edhe të inspiroj sa I që vjen me falë namazin nuk vjen nga zemra vetë vetëm thjesht kaq se ka 3 milion shqiptarë që janë në Shqipëri edhe Allahu Gjeleshanu të ka zjedh ty bashkë me disa vlezë musliman midis tyre që me ta afru ke xhamia dhe unë t'jap argument që kjo nuk është vetëm thjesht zjedhja jote po është mirësi prej Allahu Gjeleshanu se me qenë ti ishte ashtu pra ti vllajim mund t'ishe zot në ruaj edhe si dikush që e fali namazin 1 herë, 2 herë, 5 herë, 10 herë, 2 vjet dhe pastaj zot në ruaj u largu nga namazi. Është dëshira Allahut, edhe është inspirimi edhe frymëzimi Allahut Xhelalu që ty ta bën të bukur kët namaz, edhe ti të lesh punët e tuja, të lesh gjonat e tuja dhe të vish me kënaqësi që të falesh për Allahun Xhelalu. Në momentin që ty të thret Zoti me inspirimin e tij edhe me frymëzimin e tij, hajde falu robi im për namaz. Ti duhet kuptosh se çavleret madhe ka kjo, sa ai është duke të rrit ty për në takimin me vetë Allahun Xhelalu që të folësh drejt për drejti me të, sepse ai të don ty dhe prandaj don që të dëgjoj pra bashkëbizedimin dhe namazin dhe lutjet e tuja që bën ti për Allahun Xhelalu. Si tham neve, si shembulli I dikujt që duke nejt, në dytë notës I bëj telefoni. Alo. Jam kryeministri I Shqipërisë, ti çuditesh, ç'ne ky, unë s'kam pas ndonjë lidhje me kët. Hajde thot se du me boj takim me ty thot urgjent, du me nejt vetëm me ty me asnjë tjetër. Ti kënaqesh, të bëhet zemra mal, thu gjojë modhem, thëriti kryeministri I Shqipërisë mu. Kurse në këtë rast ty të thërret Allahu Xhelalu, as I kryeministri as I gjojë dhe thot, hajde për namaz, edhe ta ka bëu lehtë rrugën për namaz. Imagjino ç'a vlerë ke tek Allahu Xhelalu. Kjo është mirësi e madhe për ata të cilët duan me e kuptuar. Në momentin që ti do për namaz, Allahu Xhelalu hu e bëri që këtë namaz o vllai im ta mësoj robin e vetë që të vi tek Zoti I ti si që vjen robi tek sunduesi I qejve dhe I tokës prandaj I tha o robi im nëse do me përfitu prej namazit atëhere dije se ti duhet hysh në formën më të bukur dhe në formën më të mirë e kush është forma më mirë që ti të përqendrohesh edhe të përulesh para Allahut se ne e kemi thonë që gjithë vlera e namazit është e përqendrimi. Po mirë o vllajim, si mund të përqendrohesh ti kur ti përgatitesh për namaz, merr avdes, ke lënë punët, ke lënë gjithë lidhjet e tjera dhe dëm u lidh me Allahun Xhelalu. Hyn në namaz dhe fjala e parë që thu, Allahu Akbar. Allahu Xhelalu është më I madhi. E kur I ngre duhet shu si kur e latë dynjon mas shpinë dhe gjithë hallet edhe prekupimet gjithë për të drejtu të Allahu Xhelalu pra nga kibla, për të drejtu të Allahu Xhelaluhu e për të nënshtru ati. E thot imam ibnul Qajim el Gjauzi e thot, në qofë se robi thot, me shpirt edhe me zemër, nuk e thot këtë fjalë, edhe ti qëndroj kësaj fjale gjatë namazit pra, se kjo është qelsi edhe yre, është dera për të namaz. Atëherë nuk përfiton nga namazi I ti. Qofse ti hy me nënshtrim Allahu Akbar, Allahu është më I madh se gjithçka, e ke fituar namazin. E nëse ti nuk hy, nuk e thumë me shpirt, atëherë do çaloj namazi jat. Prandaj çfarë thon dietarët e Islamit? Edhe kjo është që ta di çdo kush. Nëse njeriu
haron me thon tekbirin fillestar, u fut namaz direkt. Ç'a duhet boj? Ose nëse dyshon, a e thash apo nuk e thash tekbirin fillestar, ç'a duhet boj? Se këto janë gjona që mund të na ndodhin neve namazin ton. Atëherë vllajim, nëse ti e haron tekbirin fillestar, ç'a ke fal deri në këtë moment quhet kot. Nuk llogaritet edhe nuk quhet sepse nuk ke hy. Dy dyer ka namazit, dera e hyrjes edhe dera e daljes, nuk ke hy ke dera namazit. Ke dera e tekbirit, atëherë nuk je brenda namaz, je diku tjetër. Atëherë më një herë aty ku je, Allahu Akbar tekbirin, edhe vllai im fillo për namaz nga fillimi pra, sepse çka ke bëu deri tash nuk quhen. Ky është tekbiri fillestar. Për sa i përket çështjes së ngritjes së duarve. Si ngrihen duart gjatë tekbirit fillestar? A ngrihen duart me njëherë Allahu Ekber dhe ngrihen duart? Apo ngrihen duart edhe thuhet tekbiri? Apo thuhet tekbiri pastaj ngrihen duart? Që të treja janë sakta dhe transmetohen nga profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithet sakta. Ose mund të thush Allahu Ekber të dyja bashk, ose mund të thush Allahu Ekber pastaj ngrihen duart, ose mund të ngresh duart pastaj thu Allahu Ekber. Që të treja janë sakta, i ka pas vepru profeti sallallahu alaihi wasallam. Po çin veprojmë neve? Nuk ka asnjë problem. Me bë sunetin edhe traditën profetike i herë njënën, i herë tjetrën, që të treja që më ringjall pra traditën profetike edhe sunetin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. E forma se si ngrihet duart profeti sallallahu alaihi wasallam është përshkruar shumë qartë. I ngrihte gishtat lart, pra pa i përthy duart kështu. Jo siç mund ta bëj dikush që Allahu Ekber edhe e bë kështu. I ngrinte duart lart, pra gishtat, pa i hap duart kështu, pra të mbledhme, normal, pa i shtrëngu, të mbledhme. Edhe i ngrete duart profeti alayhi salatu selam në dy hadithe transmetohet. Disa herë thot dikush domethën i ngrinte deri në supë, ndërsa dikush thot i ngrinte deri tek afër llapave të veshëve. Këtu dikush prej dietarëve, siç janë përshëndetur me dhëbin anafi, ça thon, dikush nga këto me dhëbin anafi thon që atëherë fjala yuhadhi derisa i afrohet, domethën tek veshët, tek llapat e veshëve, domethën që me i prek i çik. Edhe argumenti i tyre ishte se në momentin që njeriu vën safet, profeti sallallahu alaihi wasallam thot: "Kana yuhadhi bain al-manasibi wal-aqdam bain al-manaqim wal-aqdam." Thot profeti sallallahu alaihi wasallam i urdhërote njerëzit, po me të njëjtën folje që të afronin thot këmbët edhe supet. Pra, e njëjta folje thon është përdor. E neve namaz sot i bashkojmë këmbët, i bashkojmë edhe supet me njëri tjetrin, nuk lejmë boshllëqe. Atëherë edhe thot duhet me afru pra me prek veshët. Kjo nuk është thënia më e saktë, po unë e thash për ta tregu, domethënë, thënia më e saktë e cila i bashkon të dy hadithet, siç thon dietarët e Islamit, prej tyre edhe Ibnul Qayyim el-Jauziye, Zoti i mëshiroft, thot: "Pëllëmba e dorës vjen afërsisht deri tek supet, ndërsa gishtat vijnë afërsisht deri tek veshët." Allahu Akbar, në formë të rregullt, duke i ngrit durët pra në namaz, kjo është forma më e plotë. Kur themi neve tekbiri fillestar është kusht për hyn namaz, më falni, është shtyllë namazit. Atëherë neve e kemi fjalën për shqiptimin e tekbirit fillestar, për thënien me gojë. Në qoftë se njeriu nuk i ngre durët fare kur e thot tekbirin fillestar, ka ndonjë problem? Nuk ka asnjë problem. Vetëm thjesht është një sunet i profetit alayhis salatu wasalam, pra është traditë profetike, është rregull prej sunetit të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasalam që ti ngrej durët bashkë me tekbirin. Dikush prej dietarëve të Islamit, Sheikh Ibn Uthaymini, Zoti i mëshiroft, është pyet edhe i kanë thonë: i kanë thonë, o profesor edhe o sheikh, o hoxh, ka dikush që kur futet namaz, i ngren durët deri sa vje ala pa ardhë, do më thonë akoma pa ardhë deri tek gjoksi, tek krahërori. Si që i ngren dikush, Allahu Ekber, ka që dhe nuk i ngren durët aq sa duhet me ngren, Allahu Ekber dhe i lidhë. Sikur me përtes ose sikur me lodhje, faktikisht kjo ndodhë dhe kemi parë raste që edhe ndodhë. Atëherë ka thonë, vllajim, kjo është si një lloj tallje me namazin. Më mirë thot mos i ngrej durët fare, thuj vetëm Allahu Ekber me gojë, sesa me ngrit durët, Allahu Ekber i çik edhe pastaj lidh durët pa i ngrejt, ashtu siç ka pas ngrejt profeti alayhi salatu selam. Prandaj duhet të bëjmë kujdes me lejen e Allahut xhaleshanu.
kush janë momentet që njeriu I ngren durët namaz. Është një hadith I cili transmetohet nga Bera ibn Azib, gjithashtu edhe nga Abdullah ibn Mesudi, por që nuk është hadith I sakt, është hadith I dobët, ose nuk ka origjin fare. Durët ngrehen vetëm në tekbirin fillestar dhe profeti sallallahu alaihi wasallam nuk I ngrete më durët fare gjatë kohës që u falte. Në qovë se ti do me ngrejt vetëm të këbirin fillestar, nuk ka problem. Në qovë se ti nuk do me ngrejt fare durët, nuk ka problem, se neve thamë, kjo nuk është kusht, edhe nuk është shtyllë e namazit, është sunet, po ne po themi kush është më e plota që me e falë namazin më të regullt, në mënyrë që neve të marim shpërblimin më të madh, edhe për qëndrimin edhe falje në mëkateve nga ky namaz. Atëherë themi që forma më e plot e cila mund të bëj njeriu pra gjatë namazit, është që ngritja e durve është në tekbirin fillestar Allahu Ekber e lexove duan e hyrjes e lexove surën El Fatiha që ne do t'i kapim mësimin e ardhshëm inshallah e lexove gjithashtu edhe një sure tjetër në momentin që bëhesh gati që të zbresësh për në ruku prap ngrihen durët Allahu Ekber pra rasti dytë është para rukuje rasti tretë semi Allahu limen hamide pas rukuje Dhe rasti I katërt është mbas të hijatit par ose mbas të shehudit par kur namazi është me 3 rekate ose me 4 rekate, kur është me më shumë se sa 2 rekate. Je duke thënë e të hijatun e të hijatu lillahi o salavatu e të tajibatu, në momentin që e mbaron, është heduen la ilahe illallah, thuj dhe shadetin, ngregishtin, pastaj kur ngrihesh në këmbë, Allahu Ekber, bën tekbirin pra dhe lidh prap durët, për në namaz me lejnë Allahu Gjellar. Pra, katër momente janë momentet e sakta në cilat ngrihen durët ose tekbiri fillestar, tekbiri më falni, shoqërohet me ngritjen e durve në namaz. Pastaj, profeti sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që mbasi ngrihen durët në namaz Allahu Ekber, vihen duart si për njëra tjetërës, e djatha mbi të majtën. Madje thot në një hadith shumë të bukur, Ne thot profeti alayhi salatu wassalam, ne thot grupi I profetëve, Allahu xhaleshanuhu na ka urdhëruar që të shpejtojmë iftarin brenda kohës vet pa e vonu dhe të zgjasim syfyrin brenda kohës vet pa e të I kalu. Pra të vonojmë syfyrin edhe të shpejtojmë iftarin brenda kohës vet. Gjithashtu na ka urdhëruar Allahu xhaleshanuhu ne profetëve që ta falim që në çdo namaz ta vendosim dorën e djath mbi dorën e majt. Ne nga kjo kuptojmë se jo vetëm profeti ynë sallallahu alaihi wasallam ka pas fal namaz, po edhe të gjithë profetët e tjerë kanë pas fal namaz dhe duhet me qenë krenar që neve jemi duke bëj vepër të gjithë profetëve të Allahut pra që jemi duke fal namaz me lejnë Allahut xhaleshanu. Pra vendoset e djatha mbi të majtën. Madje ka ndodhur një herë që dikush ishte duke u fal. E profeti alayhi salatu wasalam e pa që kishte vendosur të majtën mbi të djathën. Atëherë ashtu siç ishte në namaz me butësi dhe me qetësi, profeti alayhi salatu wasalam me qetësi pra me takt, ja mori dorën e djathtë dhe ja vuri mbi të majtën, duke treguar rëndësinë që ka vendosja e dorës djathtë mbi dorën e majt. Ku I vendoste duart profeti alayhi salatu wasalam, të cilat pra I kishte të djathën mbi të majtën? Dikush I vendos durët sipër kërthizës ose poshtë kërthizës. Dikush I vendos këtu në bark. Dikush I vendos si për kraharorit, kush është metoda më e plot ose më e sakt. Po ju sqaroj edhe I herë, si kur edhe mos me I vendos durët fare, nuk është se ke boj gjunof. Edhe nuk është se vllai im ke shkel namazin, ose ke shkel regullat e namazit. Por se themi namazi më I plot, si pas traditës profetit alayhi salatu wassalam, me synetet e plota që a I falet, pra me dëgjith, veprat e plota në formën më të bukur edhe më të stolisur, kush është që ta bëjmë pra si që ka vepru profeti alayhi salatu wassalam. Atëhere, neve themi që profeti alayhi salatu wassalam transmetohet në hadithet sakta, që I vendoste duart të djathën mbi të majtën dhe I vendoste mbi kraharohër, mbi kraharor. Dhe kraharorin gjuhën arabe është ajo që fillon disa e llogarisin nga gjuhë arabe edhe te barku, këtu ku është pjesa brinjve, disa e llogarisin poshtë kësaj pra që është gjoksi, dhe disa e llogarisin sipër gjoksit. Dhe të gjitha me lejen e Allahut xhaleshanu janë të sakta dhe të transmetuara nga dietar të mëdhenjtë islamit, hadithit që nga kohët e hershme, të cilët tregojnë pra se dikush prej tyre e falte namazin dhe I vendoste duart poshtë gjoksit.
këtu. Dikush i vendoste sipër gjoksit dhe dikush i vendoste edhe këtu pra tek barku, po gjithmonë sipër kërthizës, jo tek kërthiza ose poshtë kërthizës, sepse kjo nuk ka bazë, pra nuk ka hadith sakt. Është një hadith i dobët me cilin punojnë pra një pjesë e dietarëve të Islamit, po nuk është hadith i sakt. Dhe në momentin që neve kemi hadithin e sakt dhe kemi një hadith dobët, më e mira, edhe më e plota, edhe më është përblyme tek Allahu xhaleshanuhu, është që të punosh pra me hadithin e sakt. Siç thotë edhe Sheikh Albani, pra një nga dietarët e Islamit dhe shumë si puna e Sheikh Albanit, thotë ndërsa përveç këtyre që tham neve, të tjerat pra ose janë me hadithe dobta ose nuk kanë origjinë fare, pra nuk kanë origjinë fare dhe nuk kanë argument fare në të cilin mbështeten. Me lejen e Allahut xhaleshanuhu, këtu e mbyllim neve për sot për t'ia lënë radhën të njëjtë të ardhshme me lejen e Zotit xhaleshanuhu dhe të vazhdojmë pra me formën e namazit profetit sallallahu alaihi wasallam. Radhën tjetër kemi për përqendrimin në namaz. Sa ajo është vlera e namazit, ku mbahet shikimi, ku mbahet pra shikimi gjatë kohës që falemi, a ngrejmë shikimin lart, a shofim drejt, apo do shofim poshtë, apo anash, këtë do të shpjegojmë me lejnë Allahut Gjeleshanu, edhe mësimet që vjojnë, pra temat që vjojnë, radhën që vjenë me lejnë e Zotit. Zoti ju shpërbleft, edhe Zoti ju nderoft, Allahu ju falë të mirësi, pa kufin këtë jetë edhe njetën tjetër, wa sallallahu ala sejidina Muhammed. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.